Estagfirullah, alladhi la ilaha illa hu, al hayyu al qayyum wa atubu ilayh. 10 sekonda e thashë. Ka thonë, kush e thot këte? Ja fal Zoti gjynafet, qofshin sa shkuma e detit, që s'mbaron asnjëherë. Ça është kjo? Estagfirullah, kërkoj falje Allahut. Alladhi la ilaha illa hu, me të cilin nuk ka zot tjetër përveç tij. Pastaj ka përmend emrat e tij të jashtëzakonshëm, që gjithë emrat e tjerë vijnë mbas tij dhe mendohet që është emri më i madh i Allahut. Ka thënë El Hayyul Qayyum, pra kërkoj falje Allahut, i cili është Zot një dhe s'ka zot tjetër përveç tij, kush është? El Hayyul Qayyum, nga emri pothuajse më i madh i tij. Ka thënë, i gjalli, El Haj do të thotë i gjalli që s'vdes kurrë, El Qayyum i pafundmi në ekzistencë. Wa atubu ilej dhe pendohem ke ai. Thotë kush e thotë këtë me shpirt, Zoti ia fal gjithë gjynafet. Qofshin sa shkuma e detit.